Nga stacioni treni deri tek mërkata në Rus, në karrocë për shkak të aftësive të kufizuara fizike, Ferdinand Marashi detyrohej që të bëjë furnizimin ushqimor. Ai jeton së bashku me bashkëshorten dhe dy vajzat me të vetme të ardhura kempin e tij. Nga ky kemp duhet të paguajnë banesën me qira dhe faturat e ujit dhe energjisë elektrike. Të gjendur përballë këtyre vështirësive, familja Marashi apelon për ndihmë nga institucionet apo kushdo që ka mundësi ekonomike. Sa dush. Ekonomia vështirë, të ardhënat janë të vogla, dopta domethënë më shpimi qira, veti katërt jam. 200.000 lekë, 130 kam qira në shtëpis. Është imagjinë drita e probleme të tjera. Jo i lashe si thënë për kam. Shatë tjetë e mojtë nga anë, rrushim morat i shatë. Këtira është se du të menaj në shpi, më të kujdes për ta. Edhe unë jam me rëmatizme, me limje kocër, artrit kocër, shë me problemet mija të prapë se prapë, edhe du të më kujdesa për këtë, për dy vajzat. Pa punë, nuk kena mujtë asë për punë, kërkon kam pa punu në punë zezë në rëbaqepsi, po të shërë dhe koha u mëllë. Si familja Marashi ka me dhjetra të tilla, ku përveç vështërsive të shumë të izolimi në banesa, ka shtuar skamjen. Të ndodhur në këtë situatë, Ferdinandi dhe bashkëshortja ti apelojnë për ndihmë në ushqime në mënyrë që të përballojnë periudhën e karantinës.